Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvalla ka bërë të ditur se qeveria do ta shqyrtojë draftin e BE-s për asociacionin vetëm nëse Serbia e zbaton në tërësi marrëveshjen bazë të Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Gërvalla konsideron të domosdoshme që strukturat e reja të Bashkimit Evropian të kenë qasje ndryshe dhe të balancuar. Krye diplomatia kërkon nga aleatët ndërkombëtar të Kosovës që të marrin parasysh propozimin e Kosovës për hartimin e një draft statuti të asociacionit. Mirpo, ajo shton se pas kësaj mosgatishmërie të aleatëve të Kosovës për të trajtuar këtë temë. Tashmë as qeveria s'ka optimizëm për të hyrë kësaj rruge, siç vlerëson ajo, nëse oferta e palës kosovare nuk merret parasysh, atëherë ajo nuk mund të jetë përjetësisht aty. Ish-krye negociatorja Kosovës për bizedimet me Serbinë Edita Tahiri thot se ka ardhur koha që SBA-ja dhe BE-ja të realizojnë marrëveshjen finale mes Kosovës dhe Serbisë përmes arbitrazhit. Ajo ka vlerësuar se marrëveshja do të ishte obligueshme dhe do të përfshinte obligime për të dy palët. Si pasaj me këtë marrëveshje, Kosova do të zbatonte asociacionin, kurse Serbia do të anjete de jure Kosovën. Një marrëveshje e tillë do të garantojë nga SBA, BE dhe NATO. Ekzistojnë modele të tilla në historinë e marrëveshjeve patësore mes shteteve që kanë pasur mosmarrëveshje. Është koha që të bëhet një marrëveshje e tillë historike në mënyrë që më në fund Ballkani Perëndimor të arrijë një paqe të qëndrueshme, ka shkruar Tahiri në një postim në Facebook. Ambasadori i Italisë në Kosovë, Antonello Deriu, thot se hapja urës mbi lumin Ibër duhet të bëhet në koordinim me faktorët ndërkombëtarë. Ky veprim sipas tij reflekton aspektin e sigurisë dhe si i tillë duhet të vlerësohet me kujdes. Ai bëri të ditur se Italia nuk është kundër hapjes së urës, por se shtoi se kjo duhet të bëhet në koordinim me Bashkimin Evropian, vendet e Quintit dhe komunitetin ndërkombëtar në përgjithësi. Sipas tij, momentalisht nuk ka ndonjë rrezik të madh të përshkallëzimit të situatës në Kosovë, nga se sipas siç tha ai, ushtarët e KFOR-it po i monitorojnë kufit e vendit duke garantuar stabilitet dhe siguri. Ka dështuar ceremonia për vendosjen e gurthemelit të shkollës së mesme ekonomike Isa Buletini në Pëdujev. Drejtori i arsimit në këtë komunë Avni Fetahu ka bërë të ditur se arsyet të dështimit lidhen me ankesën e një operatori ekonomik. Ndërkohë Fetahu ka thënë se si komunë nuk janë njoftuar me kohë, por kanë marrë përgjigje nga gjykata komerciale dje pas orarit të punës. Në këtë ceremoni ishte paraqitur që përveç kurtit të marrë pjesë edhe kryetari i Pëdujevës Shpejtim Bulliqi dhe ministri i arsimit, shkencës, teknologjisë dhe inovacionit Arberia Nagafci. Vënja këtij gurthemelit ishte paraqitur të nisë nga ora 11 në kompleksin e shkollave të mesme Aleksandër Gjuvani dhe Fan Stilian Noli. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, do të shtojë Izraelin dhe Hamasin në listën e shkelësve të drejtave të fëmijëve. Guterres e përpilon çdo vit një listë të shteteve dhe veprimet të cilave kërcnojnë fëmijët. Guterres e dërgon listën në Këshillin e Sigurimit dhe ky trup më pas vendos nëse do të marrë masa. Përfshira e Izraelit këtë muaj në listë ka mundësi që vetëm të rrezë vëmendjen globale në çasjen e Izraelit ndaj luftës në Gazë dhe të rrezë tensionet vetëse të larta për këtë çështje. Në listë do të përfshihen edhe grupet si Hamasi dhe Gjihadi Islamik.